Kush, ti ke thonë unë jam me Klodin, në grup, a? Ngop. A po do më nguat? Jo, po se s'po të ngoj. A me Lapin s'priton, hiç me një debat, a me mu po. Hajde, fol. Ngop. Ani lesës. Aj, unë të do me fol, ani. Pse sa shpejt ta bën njëri ty Po hajde fol. Po rri pro fol. Hajde, ngop. Analizoj situatën, ngop. Ajo, bje, unë mendimin tem, ti mendimin. Hajde, po, tregoma. Po më s'thuj kot. Më fal. Dy versiona. Po, hajde kallzoma. Versioni A, Stiqi, dashnia, një vjet kena jetu bashkë. Po, po, kallzoma versionin tonë. Por... Cilin e beson ti? Këtina, 100%. Po, hajde kallzoma se s'e di. Okej, versioni Albës, një vjet dashni, ju, darsë me ta, këtë është se dashnia jetës. Versioni ti, ke ndryshe, ta 45 ditë kena jetu në të format, kena posta, edhe mas formatit e kam dalu. Ka një ta do fjalë njerëzit, i kam thona je budallë, familja e. Su ku ty tash me dalë në jashtë, me thonë ti familja me lutër, as po t'janë marrë. Oh, Aty ta përshëndetje. Atë se në breg o ndryshe, jashtë ndryshe. Çka ka bo ky? Ky u distancu. Edhe ka thonë, të respektoj, se në lojë. Me thonë, familja e tij ka thonë... Jo familja, por njerëzit e tij ka thonë, ai budallë, po tha s'ma rroki se në lojë. Ku kam dalë tha jashtë, e kuptova, çka i pasna bo vetes. Të kuptu? Se në lojë, e jashtë o ndryshe, sikur ti se kemë thonë për... O shumë interesant, ngam. Ku ka dalë jashtë, e ka rrokë, tha, kam taku për respekt, tha se më pa në gjitë. Çka të kam thonë? She's a stalker. Kom, po, po ta kallzoj, ju kanë gjitë këtina, i kanë e të ofër, e. Kjo të për respekt, se tha, jam i rritë që shto, e kam taku një, dy, tre, tha, po s'kena jetu kur bashkë, s'kam pos për bashkë, në rregull. Që që ka kallzu kjo, kam bashkë jetu me ta një vjetë, rranë. Dashni e vërcë vërcë rranë. Kam ja qu helikopterin e dronin rranë. Rranë mas rranë. Një muj e gjysë ju ka rrajt juve, më kanë gënjy mua, këtë rrajt. Pelonanësh. A erdhë ky këtu. Okej. Erdhë ky këtu. Klodi, kujdes mikrofonin. Qysha, qysha ja dha dorën, si neve krejt. Në rregull. Bia, Bia. Benita, Unë e di se Bia s'ka. kujdes mikrofonin. Bia s'ka kurrfarë po. Qaj shtrat, Dolce, kujdes mikrofonin. Qaj shtrat. Dolce. Janë kon këto dyja u fërkojshin gjatë natën. U fërkojshin gjatë natën. Gjatë ditë natën u fërkojshin. Në folqin e kik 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 kik. Në rregull. Loja, edhe unë jam kalu mirë, po të s'du me pas punë me ta. Këtë në rregull, ka drejtë, edhe ti, e krejt. Kur këto dy versiona kur nuk përputhen bashkë, edhe bija ja pasa marrë kësaj shtratin, poshtë on një person smut, me 42 gradë, edhe pa shtrata poshtë tre copa. Mbeti mu tha, a, ma, a, a ban tha shtratin tanë se po kam qef në thash ta kisha dhon, po i kam teshat, edhe duhet tash mi la thash, po ta dham, s'ko, tha një ama tha sot, nesër pe lajna. E thash, okej, tu shku në nalt, mi hek thash senet ta kry, që e maroj se edhe nalt nxet. Ku a ardhë kjo ja ka gjujt këtë senet jashtë bijes. Unë e posh. Edhe t'ju ka qartë. E ti kështu atëherë dish. Okej. Tash pak më konë kjo njeri. Ish qetësu, kish ku kish veç aty poshtë, ose të unë në djathë, edhe ish kry kjo punë. Okej, po qërë tash ta thamë në ty. Po. A po thosh të është në shtrati? A ne, sa, a po thosh në shtrati, problema xhelozia smut. Nga, nga Pyetja. Unë, mu nuk ka më intereson historia e tynve, kush ka rrejt e kush s'ka rrejt, se kur dy persona thujnë diçka ndrysh, duhet gjithmonë mesi me këqyrë. A din me, me këqyrë, jo, as këti 100%, Po sipas sjelljes, sipas sjelljes, Edhe, unë i, i vetmi fakt që po më pengon, është që Bia ka qef në këtë rast me lujt viktime, po Bia ka mujt me zgjidh këtë situatë ndrysh, edhe nëse Bia nuk është desht me pru deri në atë pikë, do me thonë debatin, Bia është çu edhe është shku poshtë. Po ju, edhe plus... E ka shfryzu? Bia e nina... A ka drejt me shfryzu? Po, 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 që ngom, a ti njeri, veç njeri lik i shfrytëzon momentet në cilat ti emocionalisht. Sa herë i ka shfryzu Alba njerëzit ku jena konë emocionalisht? Sa herë i ka shfryzu? As kjo sa mirë, po nuk po foli për këtë rast, për në përgjithësi. Edhe kjo, ku i ka thonë Limi, kësej, ja ka thonë një fjalë shumë të rëndë. Po. E kjo ja nisi me kajt e krejt, a din këtë kërkahit s'ke. Edhe e në Bia, edhe në vend se me trus nalt, masi janë shoj vendin rri nalt, u ardhë poshtë, u kesh, me këqyr me dhej salama shumë. Më falë. Jo, ato e bën veç njëri lik. Në rregull. Dinake. Në rregull. Dinake. Në rregull. Në rregull. E kjo fjalë se ja tha Bijes? Çka i tha, hajde? Çka? Çka i tha? Mashtruse, rrence. E tam ato fjalë e ja gjujti teshat jashtë, e ja e gjujti pi, pi shtratit, e zhak e ka A din nxorr ti se jashtë. debati jam i parë në këtë shtëpi kur me Po, në Benitën rregull. edhe me Albin për çka për shtrat, ajo ja unë shova. Po, E bravo. Pse? Se ki e ke mendu logjik. Fiks. Okej. Aty shtrati s'ka 5%, po ku mund që ditë? Qysh o mundshme? Kjo se pi thot vetës, unë Alba Pollozhani, një bia, se s'ka kallzu 3 javë, 3, 2 muj, sen përveç se u la, Se bia ka ditë ku me prek. se Bravo, bia atëherë ka- më fal. Bia ka lojën me djem. po kush fitoi këto? Po kjo që djale konsideron si diçka ma shumë se E juve ky qysh e tjerëve. konsideron? Po e tash aty është punë diçka tjetër. Mu Ky më e tha- kallzoi dje çka e konsideron. Mu më tha, Ky i tha dje, Mu- i tha në fytyrë, i tha çka është Elion, kjo mu për më to. tha Alba, Klodi, Ky kujdes mikrofonin. mu më tha, mu më tha, që ty, që kjo të pengon, që kjo problemi jetë më i madhe. Shtu, të se taj në ego, taj në e fërzoht. Oh, Benita, kujdes mikrofonin. Ta da, unë ta di trunin tam, hala jo, po- vallaj Qe, s'ma din. Okej, në rregull. Nuk mundesh ti me ma ditë mu Po ti u trunin. fol me mua dhe Po. syt knena, hajde. Jo. Po jo, fal se po fol me mua syt ky knena, po thash, pse s'po më bën? Ky po Çe, shtin. për të? Vllai ma Ide. tha, Unë i thash, Jena po, 16 banor. çashtu. Unë e të pse po shtin? Se po shti, po ti po pse fol me mua shtin? pikë kështu këta. Po ç'është e vërtetë? A ne fal, hajde. E pse po shtin? S'po shtin, Elion, unë e fal që me ta ti kështu shiknena. No. Thash, pse s'po më këshyr mu? Vallaj Hajde, si largohemi. normal. Po ti s'po më këshyr Jo, mu. Nuk du me fol me Qa, ty, po jo, shë se se po je pra, po shë- shtis. Jo se je A do po largo, shtis. a peshe? Vlo, unë Mos thash, shti, pse s'po më gën? Mos shti. Po pse këcen mos tem shti. tem? Unë ta shpjegoj. A jam të fol, Qa po mos te mos fal. shti. Ej, Po të pingon. Po jo, A largo. pse po nervozohesh? Jo se je ka shtin. Po sa shtin se ti Je pe ka këshyr po shpi. fol me mu? Je ka shpi. Pa e, a pse po t'jena të ndodh? Pse po nervozohesh? Je ka shpi. Po, ani ço ço pse po nervozohesh? Sepse mja, pse jo maron marakin, do më thonë qefin tjerve, me shpikje. Jo, po ti po këshyra Jo, po nena, s'ke unë të fol me ty vërtet, non po nuk stop. e vërtet. Edhe unë ta thash, thash, sikur ti se ke problem. jo, Po ti ç'të probleme ke sikur Alba se ka ç'të problem. Ti ke ç'të problem si Alba. Po si ç'të Jo, problem e ki ti si Unë Alba? s'kum pas kur far, s'kum pas marrëdhënie të fillë si kjo me ato. Po dhe ne po tham, ti halo ke emocione që ta si të mujt mu gjallë. E pse a pa gjallë jam ka dok Po ti që se nervoz? Fytyrën që shtu që dy ditë je nervoz. As po kesh as hiç. Po marrë po keshi, përse s'po keshi me ty. Ani në rregull, s'ki nevojë me kesh me mua. Jo, ka dhe s'du, Kryj se sen, shpife. Ja që. shpifa, se Po ti valla shpife. ti kështu shanena po që me Ti mua. shpife, pse, Po jo. pse pja fut? Shpifa se unë po Hava, thash. që- po s'është e vërtetë. Edhe unë të thash, sa unë Po të thash, s'është e po që- apo vërtetë. ngosh ka po të tham. Jo, s'po të ngaj se shpife. Jo. Jo, s'po të ngaj se qëtu ta kuptova qëllimin, mos shti. Nuk shti, po ti Po këshyra shtime, nena, mos shpif, thash që të probleme mos ki shpif, ti mos si shpif, Alba. Mos shpif. Se se kupton s'ke realitetin. vërtet hiç. Po se të kupton Nuk e realitetin? vërtet hiç. Unë e di ku këqyre, ku s'këqyre. E pse po Mos më nervozohesh shpif. atëherë, se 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 po- je ka shpi. Po rran Po ose ti shpifi ti këshyr. ka miri. Që shpifi? Jo, në këtë rast rran ti. Jo po valla, vjen ti keq. ksh- unë e falça me ty ti syta Ane. nena, thash pse thash po Po, shumë e koncentrohesh këtu? vërtet, Po, e vërtet. Po, do më thonë mu, ti nuk më respekton. Që Shumë unë e e folin vërtet. ty në sy në sy ty, e më këshyr knena, ti s'të më dhon respekt. Po në rregull, nuk është shpifje, po ti që të probleme ki si Alba. Qëtu, dy emociona, xhelozi edhe kjo, unë thash, rrik theu, forco, luaj lojën tonë, ti nervozohesh. Vallaj. Po bën, në rregull, okej, shpifa, shpifa. Po respektoj njerëzit ku të folin sy në sy me ty. Hajde tu. Hajde tu, po po tu.